Në Rusi u mbajt festivali Evropa Plus ku performuan yjet botërore të muzikës. Në mesin e tyre ishin edhe yjet shqiptare si Dua Lipa, Bebe Rexha e Arilena Ara. Me paraqitjet e tyre ato sollën shumë atmosferë të këtë pranishmit. Këngëtarja shqiptare Arilena Ara performoi për publikun rus këngët e saj disa në Shqip ku u prit me brohoritje. Me të këndonte edhe publiku. Paraqitje po aq të mirë pati edhe këngëtarja tjetër shqiptare Bebe Rexha. Ndërsa këngëtarja prishtinase Dua Lipa gjithashtu u mirëprit nga publiku rus. Lipa, përveç performancës e shkëlqyer, u shpërblye edhe me një plakë ari. Në këtë festival morën pjesë edhe shumë këngëtar nga vende të ndryshme të Evropës.